Muslimana de Wesen presentan. Assalamu alaikum, Muslimana de Wesen. Leta fillojm programin, e ani të mësojmë së bashku. Ky program është i përshtatshëm për fëmijë 3 deri në 6 vjeç. Leta fillojmë. Këtë herë do të marrim frutat. Molla. Portokalli. Dardha. Rushi. Qershia. Banane. Kumbulla. Fiku. Shega. Nana Ferra. Pjepëri. Shalqi. Kiwi. Manat. Mango. Ananasi. Mandarina. Hurma arabie. Hurma shqiptare. Marea. Luleshtrydhja. Kajsia. Pjeshka. Nëse kemi haruar diçka, na komentoni poshtë. Selamu alejkum.